Unë besoj se ky forum do ta përmbush më dhe më së miri detyrën e vet, lidhur me disa aksione që juve ju vinë dhe nga mbledhjet e kaluara, siç është për shembull aksioni për të ulur shkallën e informalitetit në vend. Janë disa rekomandime që kanë dalë nga takimet tuaja të mëparshme, të cilat janë marrë tashmë nga administrata shqiptare dhe po përpunohet një plan masash dhe aksioni për ndërhyrë realisht në informalitet dhe për të zgjidhur situata ku mund të ketë nevojë për deregullim të tregut. Dhe një nga momentet e rëndësishme të deregullimit të tregut është momenti kur QKL-ja dhe QKB-ja, unë pa i flas me emrat dhe QKR-ja, po bashkohen bashkë në një entitet të vetëm që është QKB-ja. Gjithashtu, iniciativat të tjera që kanë të bëjnë me ulljen e numrit të autorizimeve, mbi të cilat duhet punojnë entitet të caktuara që bëjnë biznes, ka nevojë të rishikohen, të rivizitohen dhe të lehtësojnë jetën e zakonshme të biznesit, qoftë ai huaj dhe qoftë ai vendas në Shqipëri.